Përshëndetje mish dhe mirëse erdhët në kanalin tim. Nëse jeni i ri, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës. Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Sot ju kam sjell një recetë super të thjeshtë, ju duhen vetëm 5 minuta kohë për ta përgatitur dhe me vetëm 3 perime. Perime të cilat në këtë stin na gjenden të gjithve në shtëpi. Është shumë e shijshme, e lehtë dhe gjithë familja do ta pëlqejë. Le të fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Ju nevojiten 2 patollxhan mesatar ose nëse është i madh vetëm 1. Do ta ndajmë në feta të tilla, nëse patollxhani është i hidhur, keni kujdes, duhet ta vendosni në ujë të nxehtë me kri për pak minuta. Në këtë rast nuk ishte nevoja pasi patollxhanët ishin të ëmbël. Pasi kemi prerë, do t'i skuqim në një tigan ku kam vendosur 3 deri në 4 lugë vaj ulliri. Do t'i skuqim mirë në të dy anët. Nëse dëshironi që të shmangni vajin, mund edhe t'i pishni ato, sipas dëshirës. Pasi janë skuqur shumë mirë, do t'i largojmë nga tigani dhe do t'i lëmë me një anë. Po në të njëjtin tigan, do shtojmë qep dhe hudhër. Unë i kisha të njoma, kam vendosur 3 qep dhe një hudhër të njom. Nëse nuk ju gjendet, mund të vendosni një qep mesatare dhe një ose 2 thelpi hudhra dhe domate qershi ose një domate të madhe si to që t'ju gjendet në shtëpi. Qepën e ka vërdisim pak para, domatet i ndajmë në copëza, i shtojmë dhe ato në tigan dhe i ka vërtisim bashk derisa të na formohet kjo masë që tregohet në video. Do shtojmë një luk çaj krip dhe një luk çaj piper të zi, erzat si gjithmonë si pas dëshirës, por piperi i jep shije shumë të mirë. Pasi është ka vërtisur, i kemi përzier shumë mirë, do kthejmë patollxhanët të cilët i skuqëm më parë. Keni parasysh që pas skuqjes e mira është i vendosni në një pjatë me një letër guzhine, kështu letra do përthith të gjithë vajin e tepërt dhe receta nuk do ketë më shumë yndyrë. Në sipërfaqe do shtojmë 100 gram djath pice ose çfarëdo lloj djathi që ju preferoni ose çfarëdo lloj djathi që ju gjendet në shtëpi. Do ta mbyllim me kapak dhe do ta lëmë për pak sekonda në zjarr të ngadalt sa të shkrijë djathi. Në sipërfaqe kam vendosur hudra të njoma, mund të zgjidhni edhe majdano sipas dëshirës. Kjo ishte receta për sot, shumë e thjeshtë dhe mjaft e shijshme. Nëse ju pëlqen, mos dilni pa bër like ose pa lënë përshtypjen tuaj në koment. Unë ju përshëndes dhe bashkë do të dëgjohemi në receta të tjera.